këta hiri. Cilat janë veprimet e mëtejshme dhe çfarë komenti keni për vendimin e shkallës së parë? Atëre, sot në zyrë gjeta vendimin e gjykatës, e cila ka marrë dhomën e këshillimit për ndalimin e klientit tim zotit Tahiri për dalje a shtetit edhe sekuestrimin e pasaportit. Do bëjmë ato procedura që na e pliti për da 5 ditë. Edhe atë përgjigjen me këtë pyetje. Është argumentuar pse ka? Absolutisht mbi të njëjtat gjëra që ju e dini shumë. Ska një minutë përgjigje. Pra nuk ka absolutisht asnjë fakt të ri që gjykata duhet të iniciojë, dhe aq më tepër që gjykata të merrte masa për marrjen e një mase të tillë sigurimi siç është ajo ndalimit. Absolutisht asnjë argument nuk ka përveç se atyre që juve i dini tashmë ato pasazhe të thëna nga bisedat e... Për çfarë prove janë ato? Si argumenton prokuroria? Ato i konsidero... Pikërisht, pra kjo është qesharakja edhe kërkesët e vendimit, që ajo masë është si kofini masë të vjelave. Ska absolutisht asë një efekt, asë një impact dhe nuk i shpe fare timit të qërshjes për t'i dalë të vërtetë dhe i fundur. Ndryshimet ligjore përcaktojnë se brënda 5 ditëve nga marrja e këtij vendimi, klienti juaj duhet paraqitet në gjykatë. Do shkojë sa mirë ta irin gjykatë dhe vetërona për patjetër. Patjetër, ne jo vetëm që jemi në dispozicion të hetimit edhe të gjykatës, po do të organizojmë dhe të angazhojmë të gjitha mjetet procedurale që na jep ligji për të kundërshtuar këtë vendim që është sa absurd ai që është akt dhe absolutisht i pabazuar në ligj. Dy argumentet tuaja kryesore, në pas cilave ju do kundërshtoni dhe do bëni betejë në gjykatë. E para që është edhe fundit, ka një argument të vetëm, që kjo mask nuk përshtatet me qëllimin që ndjek hetimi. Pas ekzekutuar kjo mask, zoti Agjia? Po sot erdhi masa, do vetëm ekzekutimi i kësaj mase është thjesht çohet një kopje në Ministrinë e Brendshme në pikat kufitare dhe kërkohet dhe depozitohet pasaporta. Këto janë dy pjesët e këtij vendimi. Dakor, faleminderit.